që 21 dit këta kamion nuk kanë levizur nga vendi. Por të premten në mëngjes situata ndryshoj këtu në barikadën e fshatit Zupç të Zubin Potokut. Disa persona u angazhuan që t'i largojnë automjetët e rënda, vetë se se pari kujdesen të mos identifikohen. E me pas nisin punën për ndezje në kamionve. Largimi i kësaj barikade këtu në fshatin Zupç po bëhet edhe në praninë e karabinierit dhe këforit. Ushtarakët e huaj u larguan bashkë me kamionin e parë. E kur u largua dhe mjeti fundit, rruga u hap e vazhdoi edhe çarkullimi normal. Por për dallim nga Zupçi, këta dy kamion të djegur vazhdojnë të qëndrojnë në urën që e lidh veriun e Mitrovicës me magistralën drejt Serbisë. Largimin e tyre e morin në monitorim këfori amerikan, por që nuk lejuan televizionin t'i filmoj. Ndërsa edhe një kamion i tretë i djegur po bëhet gati të largohej në rudare. Po në këtë fshat vazhdon ende të qëndroj post bloku policor, cili edhe të premten kontrolloj çdo automjet që leviste në të dy anët. Ndërko policia njoftoj se pas largimit të gjitha barikadave në veri, janë liruar për çarkullim edhe dy pikat kufitare, jarinje dhe bërnjakë.